Norvegia ka futur në fuqi karantinimin me shtetin e Francës për shkak të situatës me koronavirusin. Pasajerëve të fluturimit nga Nisa e Francës në Oslo të Norvegjis do i duhet të fute në karantin për 10 dit. Kjo për shkak se avioni u ullë në Norvegji një minut më vonë nga shpallja e vendimit. Si pas faqës zyrtare të Flightradar 24, një avion u ullë në aeroport një minut pas mesnatës. Këshilltarja e Ministrisë së Shëndetësisë në Norvegji, Elizabeth Johansen, është shprehur për mediat. Kalimi në zonën e kuqe hynte në fuqi nga mesnata, kështu që në mesnat fiks ose në mesnat e 1 minutë, pasagerët duhet të futen në karantinë si siç është përcaktuar. Pasagerëve tashmë i duhet të karantinohen në shtëpi, aeroporte apo hotele.